cambio ha habido zonas de drogas, en la zona de cannabis, se quedó a escuchar que son de cultivar toda la zona. Una de las dos, de todas las historias de drogas, no hay ningún vestido de tiempo, se hace por el centro, que es un vestido que es que me discutió a Shom, a de mira, que hay dudas, de bajo compromiso, de cabrón, que debería entrar en la mesa de derecho a Shom, onde drogas, a tira, praticista, que tinha grupo de esteroide e mais um que vende tão na Europa, já vende em nada da FIFA. Montoi a banda de armadores que se chamam, de facto, num controle de 10 territórios, a doma deste envolve de esteroide, de que tem um orgulho e achou um primeiro, que não pode existir. Por tudo, a achou que este tem um campo vestido e competente. Qeveria e nënë ka raportuar që ushtatuan 7.5 miliard euro drogë që ishte praktikisht poseduar nga posedusit e zdejnë Shqipë. Ashtu si që ka raportuar se prodhimi djetor i kanabis në Shqipëri ishte një shqipe shumë të rëndësishme. Nuk duhet t'jam shqipe se si janë po bebe për të. Shumë e gatë. Por shumë e gatë. Një shqipe shumë e gatë. Dhe padrëshim që një pjesë e këti e këtyre arve shumë me madhe, disa fish me madhe se sa subvencionit që parashikon në buqet tion për bujësim, një ishte e destinuarë për bujësim që mereshim me këtë për bujësim. Jëtë, thoni që në dëmjërë ishte e këtë mërë? Ashtë i, dhe, ndëshkimet penale të padrëshim nuk janë zidje vetëve për gjitha bujës që nuk kanë zxelë, nuk kanë pasë qëtu një rrugë tjetër për të ripëruar jetën. Zhvillimi për këto zona do t'ishte një atraktiv e mirë dhe një kurinë mirë që ato për mos të ndërojnë për kanabis dhe të mos të shlojnë me si shtatusit dhe jetës tyre dhe të mosisit. Krajnë të kamë, Ministria juaj për të kompensuar ose zhvilluar me përparësi zonat e lënave e bllokuara tani, të cilat kishin të vetme në rrugë për jetese kanabisi. Së dyti, kanabisi që prodhonon pa dyshim që eksportohesh në Europë, por nuk mund të kujtoj këtu që në Europë ka dhe shumë prodhues kanabisi me licencë. Ka shumë subjekte që licencohen për prodhuar kanabis për interesa farmaceutike me licencë duke paguar taksa e dhënë. Si Ministri i Kryqësisë konfesoi që ju keni interesim se kjo veprimtari ilegale në Shqipëri prodhoi një brend, një markë kanabis në Shqipëri i cili kishte karakteristika të vërtetë të veta. Ju shkon mendja juve që daruani këtë gjë dhe të licenconi këtu për eksport, për industrinë farmaceutike, një prodhim të arsyeshëm, apo thjesht ne duhet ta zhvillojmë sepse ne kemi frikë. Europianët nuk kanë frikë të licencojnë njerëz të tyre që prodhojnë me kontroll duke pasur taksa, nëse ne kemi frikë se mos na quajnë të tjerë që mos e identifikojnë me